Mbajeni këtë bim në shtëpi dhe mushkonjat s'do të futen kurrë më brenda. Vera do të thot balkon, miqë dhe biseda pafund, por ç'të themi për mushkonjat që sulmojnë? Ekziston një mënyrë e natyrshme për t'i zmbrapsër ato dhe për të shpëtuar skuqen dhe gërvishtjet. Borziloku shkon në mënyrë perfekte me salcën e kuqes që shoqëron spagetin tuaj, por një tenxhere e vogël në balkon është e nevojshme jo vetëm për qëllime gatimi. Ju mund të blini gjethe të gjera ose atë me gjethe të vogla dhe të bëni kompozime të këndshme që do t'i mbajnë mushkonjat larg. Gjithashtu duhet të dini se sipas ekspertëve, në qoftë se ju vendosni të fërkoni gjethe të borzilokut në vende që ju kanë kafshuar mushkonjat, atëherë kruajtja do të zvogëlohet dhe ju do të vini një erë fantastike dhe kjo bim sigurisht që do t'i mbajë mushkonjat larg jush.